Pse me pas zgjedhje, në konë. Ty po të pys. Janë majtë zgjedhjet. Janë majtë. Po. S'ka nevojë për tjera? Tash të Vjosën do të me thirra që se pranojke. A do të me shku vendin zgjedhje? S'pi kuptoj. A do të me pas zgjedhje në Kosovë? Pse me pas zgjedhje, në konë. Ty po të pys. Janë majtë zgjedhjet. Janë majtë. Po. S'ka nevojë për tjera? Tash të Vjosën do të me thirra që se pranojke, se propozojke dhe më kry puna. Do me thonë si pas teje, Vjosa e meriton e një E mandat. kryne, po qysh sa është. Pse e meriton? Pa si ke përcjell bac. E kom përcjell, po si pas teje, pse? Ku ka shku Vjosa? Në Evropë, Këshill Sigurimit, Kombet Bashkume, janë qu kanë re. Kanë re shuplak, aplauz kanë bo për ta. Se i ka qillu, Zoti e ka thonë mend. Edhe Trumpi tha që diçka të vishte. Edhe Trumpi, këtë farë bordin e paqes, e po farë përkrahje në ta, Pse nuk e propozoi Albin Kurti edhe për një mandat? Çka mendon? Intereset personale, ku e di ku e kanë. Ju ka dokë që ja morë krejt punën atij, apo. Do me thonë, si pas teje nuk po mujnë ashta me ra dakord, s'po din meritat kush pi Inati merr. shqiptarëve. Inati shqiptarëve. Inati shqiptarëve. Me kryeministër po thu që jena në rregull, presidentën Vjosa, kryeministri Nëse mirë. e propozojnë, s'ka zgjedhje. Po dhe, ç'është është? I ka dhe votet e përkrahin. I ka. A mendon që opozita do ta votoj? Votat besoj që i fiton. Pi të kujna, pi rrugës jo, për pi qatyt. Faleminderit shumë, kënaqësi, Kështu, përshëndes. mirë po.